Në këtë kohë lufte dhe tronditje të tregjeve ndërkombëtare të gazit dhe naftës, Shqipëria në optikën e kryeministrit Rama mund të shndërrohet në një vend me rëndësi strategjike. Në takimin me biznesmen holandez, kreu i qeverisë shqiptare, tha se kompania holandeze Shell, që operon në Shqipëri, mund të zbulojë sasi të konsiderueshme gazi dhe nafte. Ne kemi shumë shpresë që së shpejti do të mund të ndajmë opinionin ton publik, edhe pse jo dhe më atë rajonal dhe për te rajonit, një zbulim shumë të rëndësishëm që Shell po arrin të realizojë në vendin ton. Si çdo holandez i mirë, ata hezitojnë të flasin për shifra për momentin, por shenja tregojnë se mund të jemi në fazën e një zbulimi shumë të rëndësishëm në tokë të gazit dhe naftës, që jo vetëm do të ndikojë jashtëmase të ardhmen e vendit ton, por në këto rrethana të caktuara do të luajë rol edhe në të ardhmen energjetike të Evropës. Biznesmenët holandez tregojnë të kujdesshëm para se të hedhin hapin për të investuar, por shqetësimi të tyre mbi situatën politike në Shqipëri, Rama ju përgjigj duke thënë se nuk ka asgjë për të shqetësuar. Po kemi ndonjëherë protesta në 2000 metrëshin katror të sheshit përballë zyrës së kryeministrit, sepse jemi një vend ku të gjithë janë kryeministra më vete, dhe ndonjëherë kryeministri vërtet është shumë bezdi por nuk çon kurkund. Është thjesht një element spazmatik i jetës sonë. Unë mendoj që ajo çka po kaloni me fermerët sot për sot në Shqipëri do quhej dhunë brutale, kështu që nuk ka asgjë për të shqetësuar për stabilitetin politik në përgjithësi dhe asgjë për të shqetësuar për faktin që jeni huaj apo një kompanie huaj, sepse ne kujdesemi mirë për kompanitë huaja dhe në përgjithësi marrim komente të mira prej tyre. Kryeministri tha se investitorët e huaj nuk duhet ta shohin Shqipërinë si një treg të vogël, pasi me Ballkanin e hapur po kalohet në një hapësirë ku jetojnë pothuajse 20 milion njerëz. Ashtu siç tregonin të gjitha shifrat dhe analizat nga